We are happy to be here this morning. Jemi sunt lumtur și jemi këtu këtë mëngjes. Because this marks another step in our very good cooperation between Himare Municipality and GIZ. Sepse ky veprim shënon një tjetër bashkëpunim shumë suksesshëm që ne kemi pasur mes Bashkisë Himarës dhe Bashkëpunimit Gjerman. As we support on behalf of the German government the sustainable tourism in the south. Me qenë se ne ndihmojmë zhvillimin e shëndoshëm të turizmit në jugun e Shqipërisë. Info offices is somehow was a missing step in our chain of supporting tourism. Zyrat e informacionit turistik ishin një halkë të si e munguar në bashkëpunimin tonë në aspektin e turizmit. And so we're very happy today that we can be part of the opening of the info office in Tium Himare. Dhe për këtë arsye jemi kaq të lumtur sot që jemi prezent në hapjen e zyrës së parë të informacionit turistik. However, whatever way the tourism sector will be structured in future in Albania, municipalities will always need to play a crucial role in destination management. This is where tourists come, this is where tourists spend their holidays, so they need information on the spot. Sepse kjo është ajo që turistët duan. Turistët vizitojnë vendin, dhe ata duan informacion në vend. And so this is an important step also for tourists to who want to go away from the beach for a day or even half a day or two to explore a little bit more the diversity of Himare. Dhe kjo është gjithashtu një mundësi që jepe turistit, vizitorit të huaj, ku ata ki vendas, nëse dëshiron të largohet për një ditë apo për dy ditë larg nga leti dhe të shkoj të eksploroj malet, mund të marr informacion këtu dhe ta bëj këtë veprim këtë. And so we hope that a lot of organizations, companies, whoever is active in the tourist sector will make use of this office. Dhe ne shpresojmë shumë që këtë zyrë, këtë informacion turistik do ta përdorin shumë komponentë, shumë aktor, të cilët janë të rëndësishëm në sektorin e turizmit, qofshin ata privat por edhe jo. And use this office also to kind of channel their information to the tourists. Dhe ta përdorin këtë zyrë për të kanalizuar informacionin e tyre drejt vizitorit, drejt turistit. So thank you very much again for the opportunity, for the good cooperation, and that we can be here today. Faleminderit shumë për këtë mundësi që na dha, për bashkëpunimin mjaft të mirë dhe jemi shumë të lumtur që jemi këtu sot. Sekretari i Bashkisë së Himarës, jam shumë i lumtur sot që pas kaq vitesh një bashkëpunim shumë i fritshëm. Një bashkëpunim vërtet që na ka lënë mbresa për mënyrën se si është organizuar, për gjetjet dhe nevojat që ka tani Bashkia e Himarë në këtë sektor jetik për Bashkinë e Re të Himarës, për turizmin. Jemi në konkludimin e gjithë këtij projekti dhe mbështetjen që kemi pasur nga Gizi. Sot inaugurojmë zyrën e informacionit turistik, një bashkëpunim jashtëzakonshëm dhe me produkte të cilat ju i shihni, me informacione të detajuara për çdo fshat të Bashkisë së Himarës, me çfarë ata ofrojnë, në mënyrë që turizmin ashtu siç ne e kemi në
projektet tona, ta zgjasim në kohë dhe në hapësirë. Është një kënaqësi e veçantë që këto produkte që ne po nxjerrim janë punuar dhe përpunuar nga specialistë të mirë fillt të fushës, të huaj dhe vendas, dhe jam i bindur që këto produkte nuk do të gjenden në asnjë vend tjetër me mënyrën se si është dhënë informacioni për fshatrat tona dhe për atë që ato ofrojnë. Turistët në këtë zyrë, por edhe operatorët e ndryshëm turistik, do të gjenë një informacion të plot, janë të mirë pritur që të sjellin dhe ata produktet e tyre që ne në këtë zyrë t'i ofrojmë për të gjithë turistët. Kjo zyrë e re modeste për këtë informacion do t'jetë si pikë e reference për zhvillimin e mëtejshëm edhe të informacioneve të tjera, të guidave të tjera, në mënyrë që turistin e i martë mos ketë vetëm detin, po të ketë një aktivitet të plot, si që e quem të gjithë, ose si që është në të gjithë botën, që turizmi në fund fare është aktivitet, është zhvillim, është ecje, është sport, është kultur, është formim, nuk është vetëm plazh. Falenderoj dhe njerë drejtusin e programit, Zotin Hans, i cili na ka mbështetur vazhdimisht dhe këto projekte informimi në vazhdim, në bashkëpunim me këtë agjenci shumë të rëndësishme, ti vazhdojmë dhe ti bëjmë projekte konkrete në mënyrë që çdo vit të rritet interesi i turizmit për zonën. Ju faleminderit shumë. Success.